Ditë mirë për Bedrosi, ha? Shanxherin edhe me të trishtu ma allën. Ok, gjem. Ky është lokali. U konë që vëftore, dhe më thonë, mundini dhe ju me zhvillu biznesin e juj, kanë shqit që bapa një 50 vjetë. Ka pas shumë punë. Shumë punë ka pas tipi, po ikut. Shkolla është për ballë, në më fëmija e në këtu, mundësit për me bë pare janë shumë të mëja. Logarete, fëmija e në këtu, 1 euro, 1 qebap, 1 fëmi, vish në pushimin e gjatë bëjnë 2 milion euro. Logarete ti, para pushimit, mas pushimit, në më thonë, ka punë, ka qarkullim shumë. E pse u ikë në Gjermani, ma si ka posë ka shumë punë? A, po, kjo gjendje socio-politike ekonomike. Që shtu diçka, shkoj, qka mi bot është. Po, këtu e keni mundësin, mund kushtet janë shumë të mira, edhe veni është shumë i mirë. Shikus të ndëruar, na këna vendus me bo një biznesa dhe me për cilë me kamera këtë procesin tonë, që mi kalzuri njësë që mos me dalë për këtuit, dhe onë mi kalzuri që ka dhe këtë vend. Shumë i respektu me ndërum, se s'pe ngushton lukëthin ty? Kësmet, la. Mi hi pak të gëllë, ha? Bili me nguqit bashkën është mirë pak edhe krytë me ngushtu. Se këtë këtu është problemi. Dhe më thonë, është si qike. Nga mu. Okej. Okay. Me kom falëshe vlasë fështë ti? Me teknikë, me kamera. Se këla morë me gjiru si proces. Edhe mi kalzuri njësë që ka këtë venë halau me punu. Okej. Edhe me kalzuri që ka me përparu biznisi jonë. Okej. A po shkojmë nëna, a i ki Qelsin? Qyre, bashkër Qelsin të tamna. Pak kajgore, pak humor. Ate. Se, unë e kom. Problem me birë se muna me shku me këqyra dhe nuk besaj që e këna arru, a bëndër. Po me rruaj mërë se dimi i këna arru. Po rruaj më banes, po më thot që e s'dje e këna lonë në shuta nala. Oke. Po zdi pëse ma thanë vesh, besajt nësi. A vazhdojnë? Po po. Mos u guta, me kom djetë dhe bismillah. Hajde, shkojmë i pare. Jo, vla, qka ju nuk kry pun këtë pun. Që bopin bërë në të mirë. Hajde, urno. Po pëlqen ti që pëm shef identitetin, ha? Kosova është rëzik. A u moj pon gjitit, vla, qka? Së ty të lejot edhe zhak mihi, ha? Budoloj. Okej. Po ja u boj një syzhe që vaptores, ha? Kjo është banaku, aparati kafes, kjo është zgaroja, këtu i keni këtu elementet, thikat, pirunat, pjatat, më thetë thash, tu, ku i keni gotat e rakist, rushit, kujdesa, nuk bën mirëshit, alkohol, fëmive në 18 vjeqë, se ju del problem me shtetin, në në që të bashkën ju. Mirë, a jemi, kushtet jonë këto, 300 euro është që rajan mujtë, a jeni dakord? A mund është pak mullë dhe shkjo se kemi një mabet? Po, me një. A birë, që pëta marrë menja me a tha për një vjetë? Një vjetë. Një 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 për mdojnë një mdhët gjishtë. Një një për fillimi. Sa? Një. E, qa vjen mas gushtit? E, sërish vjen mërsi? Gje, bebi, mas ma pështit, bebi, edhe një për fillimi. Janori, shkoti, mërsi, pëtili, të tiki, padosi, Gujda,
Mă pistele, mă pistele. Ai, trece în euro în dite, apă? Eu vă bier, dar și n-am mult o bier. Ai muia? Ai pe mine muia ta, po. Ok. Bașca, ai iată. Ok, po. În regulă, na. Mir. Mir, po, mir, mir. Atăr, știu, cu școlă vă ce papa? Ča? Ju se veç jam i trus dhe me thonë që di me projektu që bopa. Den, den, bir, bir, që fëndo den. Bir, e din shpja bojna. O shkujna bir dhe në stacion të autobusave, edhe me sy për lipën bir një gjahovor, zajt me sy të kaltër të bir, se ata janë student, a bir garantje nërët, ose me punu kamarjer, ose me përgjit që bopa. Edhe vëtë shkujna bir i afrum, ka bir e kopë me shtina në skor bir, se gjahovor bir din me bo që bopa. A këta tjertë bojnë që dopa. E dënë që është si Adidas, Adibas. Êshtë i njejtë i sembjër, që bap, që da. E, njësë ne unë i pistacion, se shuën gjakë u vojtë që tesë. Tu, e? O, Daniel. Kuj, ollë bra, ollë bra, ollë, ollë, ollë. A shko në regull jena, vlo? Jo, nuk kemi në regull. Kush e alarmon pageset? Hajde. Baba jemi ka ndo një subvencion për fëmijët në zhvillim. Fëmijët në zhvillim jemi une edhe këta tret. Subvencioni ka vlirë 10.000 euro edhe e ka ndo për start-up. Start-up për shambull për njëve është që papturja. Startup faktas, në din? E, Lizet me pas që papturin të undi, ki që papin tënë, në din? Pjek mama shumë, pjek mama pak. E pjek e shkruman, e han vetë, që papi vetë. Edhe mishterit du minzgjil, nuk i logjës kanë me hi, shajrit s'ko milion. A din këta që folin të qeshtë, që ta s'ko milion me hi. E, qështu, e falenderoj babin tem, e falenderoj e ministrin e trektis, për vullat, që pa vullat s'po bëjke. 5 vulla mi ka njep. Një e kom do për firme dhe 4 me figurat halave, adin? 4 halave. Edhe një e kom përësit, Emanuel Kanti, ndu me cita të, që e du shumë, e du. Edhe këta Telita 5, këtë këngëtorin, edhe këta e du këta si doj, shun i doj këta dyt. E tash kemi cita aparatin, adin? Se e kemë bu një farë analize. E kemë bu një farë analize. Kretë këta që rinë që paptura, din? Kam për dëspezita mungull në aparata. Kësha më bëndjen të këtu, pin, të ku që të veshi, hop, që të e ki aparatin, din? Një e modhe, një e vugel, e stin, e nëzir, din? Që bapin, këni? Që shtu paka shumë. Që kjo, 2024, të në që kjo që paptura, 60.000 vetë, kom e të nëzirë për Kosovës. Me garonë që ki. Edhe që shtu. Paka shumë që kjo është, adin? E kisha thoni edhe njerë që të për fillimit krejt, adin, që mësë më ka hitë në i sanë. Okej, we have a deal. Mirë, atërë. Të gëzoni me miq e familje me rrëth e rrëthoj. Hajde, suksese, ha? Hajde. Hajde, gjitja. Në shko të bërë. Okej, okej, suksese. Që në një si sera ki, hajde. Përshëndetje, shikusë të ndëgjuar, në falin se pak që kja osma nuk pëm lenë ka njerë, se e këm një farë përshtypi ka njerë, si me mëra skia që të ajten, pëm anallin në ven, ku mës pëm anallin allo, shpin në dalje të bilisit, një anare kena ly, të bardhë, hajde këshirë shtash, bileni të të nona, e kesh pas lëmë dretarë të qeli ka harru pak magat, e qash do më thunë, tim, një në qike motrës, rapi prezorës, poshtë të menu që o perde. E ra, ra poshtë. Qa kanë faj, o bili qasit. A qa kanë, hajtë kalëzëm. Edhe na kemë qefë, me e tu se i vëqëtër në lidë. Me ajerë pasër. Nëjse. Ti këthejmi temës, për që ajna orë këtu. Unë këtu e maksionari kryesor, ma unë i kam 70%. Pare së që kam dhonë se s'kam,
O më unë e këmë shtëri, dhe më unë komplet infrastrukturën të të, e këmë, unë e ju dhe heqë i krejtë, dhe më dhonë, unë e pak me dosht, ta qesë që bëmë në bikombinimit këtë, ta shti salmonin. Në më dy mujtë talo, përshim talo që bëmë, që se këmë unësi, që ke e punë, hinë me në që bëmë të ure këtë këqë, edhe të ngu muzikë vjetër qëtëtare, që me të me këtë? Këta që pjekën që boba, do të me konë gjithësysh qëtëtarët vjetëra. Ja, ja, unë e që të këmë të apru transin, do më goa trans këmë të lëshu, me vinamp. A për të pinishit dhe në dhejtë zonin, në dësh. E të me që... A të me konë konstant. Unë e këmë të bo neja këtë, me DJ. Unë që të këmë të apru DJ-in, këmë të lëshu muzikë dhe në sabah, këmë të bo neja, këmë në ru qasin e që paptorës. Ma unë e këmë të apru që bopin e pembe, vlo këtë. A këni po në erë që bopin e pembe. Që bopin e pembe, unë e që të këmë të apru. Ma unë... Qa shtë është nivelli tash. Po, ta shetu tje, fora e flisht ka mu konë serial familjar, kam u këshyrë me familje, dhe me thonë, edhe kena mi mësu rinin, qësh me mësu, kena mi mësu rinin mës me gju bërë lëgën tuk, kena mi mësu rinin mës me sha, mo, kena mi mësu rinin mës me bo zine, subhona Allah, zine është shumë e rezekshme, nuk e dinjo, s'keni pos pun, edhe qësh e dinjo bëtresht, unë Albinin e du tepër. Edhe prom, subhona Allah, farondre, prom nëndër, unë dullë Albini, ish në mos, do me thonë t'ju full 2-3 milion vetave dhe mu personalisht ma boni me gisht ati, pa ja, ko. Om njefke edhe në vesh, unë fulli mu për bol kejtve kështu, për në vesh mu personalisht më tha, pse s'pe ngushtën lukëthin për i notit servis. Pa në Allah, thashu Albin, një lukëthin me ngushtu, po kom t'i heki për ty. Kom t'i heki për ty, se për një me Albini ledzan shumë, edhe ka studiu për lëkth, shumë, aj den tepër, do me thonë. Qebre mos besu, shi që? Tyre, në lëkth skrin, e kam Albinin, do me thonë. Kur të qili, e kam Dejonën. Do me thonë në Tranona, për ta vitë së është edhe një wallpaper, qëto një foshe tjetër, me qitë Adriana Matoshin, atë politikonin, atë den, unë e zdi, do me thonë, luj për këta njerët. E, atleti ka ndru, do me thonë, e në tash edukativë arsimore dhe tek tash kini me po kushin ana. I... Unë i... Këtu më kanë thirë adin, mi unë i mu, më duke përdoj me qelë që vaptore adin me shiqë si sene. E... Unë i sja adin që thëmë jo, adin unë mu i me dollë, kur du. Adin... Më këm pja atin e tipa që e ka një femën adin, jësë moj jësë anë unë i dollë, kur du dollë. A din dola i stësh, o dola kur dola. Qitë kank, i pa të shkru, kush i vetë shkru? Mu gjithë? Ha? Mu vazhdan? Po, ajnë ku? Qa kjo thonë? E, u këtu, klarë, me angërë, që baba, që në atërën që tash, po dojnë amë angërë, po vishale si kam duke përësim. Këta me shqit që baba. Këna me shqit që baba. Këna me shqit së gjuka. Këna me shqit së gjuka. Pleskavica. Pleskavica. Me shqit bardhë. Mish, jo, mishin e bërë se hane, o birë. Nuk mojën e, bëjë merëm shnicëll. Dy copa. O kishë, jo. Kaltë, se këna me fritë këto, o birë. Po. Edhe mish të bardhë, pas ke mishit këto? Salata. Fafarona. O birë, be mua munojnë fafaronat, adin nëse më nëshë mësme. O, këna në pas këto, ojlë. Qubirë, që tojtë vinë? Qubirë. Po, po pëse bëm tiri në telefon, oj ljop! Janë gullë, par ljopë! E, shtu,
A e këni pas këtë shokën të mjeku? Ja. Pas ka nevoj, ja? Pas ka nevoj, mi a marrë një banes me qira ofë spitali dikoj. Dhe më thonë, as luksin nuk e ka me jetu, as në break dealin. Qa që gjendin këtë që përste? Sa bedini, a i shoku jem? Shkoj prom. Dil që në shtu me bicikla, me një 30 tjerë. Pejes, Gjakov, Prizren, Brezovic, Ferizaj, Mitrovic, Prishtin, Obilic, Fush Kosov, Lakrishte, Fapi, e kësh fshi. Se nuk i kemi në kushtet. Në më thonë, marveshja nuk është atil. Fapi, na paramno që 5-6 vjetë vëzitëm bicikla, a Fapi është që pej vitëm 70. Në më bënë kështë, e kësh fshi, kondi vdekur. Në më thonë, është, jo kondi vdekur, kondi për kryshnosh. E kësh fshi. E ke po, premë të shtunën, dilën për dalim i bicikla. Burë i 60 vjetë, i kuq pak, kom të holla, me do ngushta, bicikl. Nuk është marvesha kështë. Shumë i meqëm, shumë Allah zotit a bofta. Ti, për shumë i meqëm, kurë të njëtë. Gomni, këna me nejtë pak më shumë, na, o që anë jëmë. Kur njëtë me njëri ma të meqëm, së pas në njëtë. Nejtë. Okej, ti u kalëzoj të ashtë, unë e këtyne djemëve, ja këmë dhonë biznesin, lokalin. Edhe ja këmë dhonë me një qmim shumë të mirë. E analizova në aspektin socio-ekonomik, ha? Pej 300, ja bëna 280. A e dini pse? Pse? Sepse bashka ka vizion. Se këta bëhen milionera. Dhe më dhonë, kër këta shokët e mi bëhen milionera, automatik bashka thejhet milioner. A qështu? Allah të kohët. E pëse të shojnë Allah i le bashkën falë, se pëse të dojnë? Pëse? Sepse... Vitët e 90-ta, kena përnu shumë me farmerka. A ju këtojnë këto 501 shkët që në konë. Shënë, hëllo. E, na e pa të morë me dodimia. Me dodimia edhe i shëndroj shumë në 500 nishka, në Kragujevac. A e keni një për këto gjysëm original? Ha? A e keni një? Po, maj. A jo është pej me, ha? Pej bashkim falcët. Bravo, bravo, maj. Halal, bravo. Shamine, bravo, bravo. Jo, matë me qëm... Mësë jam njën, se une kom e nejtë me juve këtu qdo dit, ha? Më thonë, kom ju folë, kom ju të regu, se anë edhe ma shumë. Pa problem. E, më falë, se... Po arre që shepo të emrin? Bashkëm. Bashka. Bashkim. Mhm. E? Ule ka të nga. Oke, hajde. Se vjetë më gjusë? Me këshura është në zetë. Nuk kamë në zive, unë thashtë që 3 mujtë ditë u kamë pëshillë. Qëllatore? Instinkt, Allah. Po i besin nëse funksionon me qitë logik. Dhe më thonë, këj bjen që unë jëmë rëzik. Se dhe një ditë, prej ditëve, e qënë lokale nëjrë. E unë e banaj nëjrë. A më këtanë? Do të pak me logik, logitek. A dynë me dhe zgarën? Jo, te. Jo. Se qërë me abo? Për nuk di unë, po me këqyrë në është të kështu një YouTube, të... Shumë të këta indian, how to, mja bo, me këqyrë, qysh lezët? Êshtë tjë lojnë, nësë këmë dhe e skorë. Ose me marë në kësi lëkumi si zhelet Kragujevë, se që e në adin, me shti këtu në është ashtë edhe e mundësi. Adin e në e kështë o djemë? Po, di unë. A, mirë, adin që pëtë i ka këtë djali. Okej. Hokus pokus! A vëdes? Ja. Ja, që edhe një. Pa hokus pokus! Ndizu! Behu!
Ving, ving! Dezio! Dezio! Ving! Dezio! Dezio! Shit! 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 Ok, ok. A keni pas këtë shokun në ekon? Ja. Mrekulli, ja. Se nëse të nëtonë prej distancës, adin, me dhe si zjarën, para me ndohet qëka i kish bo e Rusia Ukrajines. Hi e kish bo. Por letë e bon, por nuk e kam forgolle për ta. Se une kom qef, adin, populli shqiptar me kom qështu, me kom bashkum. Do, vish pak. O, oh, bang, bang është bashkum, bang është. Ah, ok, fa, pas të me ndoha, mështosh të pric. Ja, ja. Mështosh të pric. Mirë, dikosht tjetër, adin, ti bukurosh. A di me ndezë zjarën? Jo, në zdi me ndezë, është di me shu zjarën e dashurisë. Oke, okay. Nuk po dishe dhe më thonë me dhezë zjarën. Ti? Po. A di me dhezë zjarën? Po, unë e di me dhezë. E, me spari e dhezë. E din? Me qka? A me qa? E përshemë janë disa pajisje. Jemë shkrebëza, adin këto bicet. Të janë shumë qëndrushme, shumë stabile. Okay. Ose me na i qibrit. Ose me tritol. C4. Ama jo, mi qitë shumë. E përpich pak. Adin këtë C4 shë në Shqipni përdoret ma shumë. Adin që pja o montoj të në deputetër. Po, të është deputetin s'ki nevoj ti me pru këtu. E përpich pak C4 shë gjithë. Të na i do druja që të për mi. Skarën e afron tak mishin. E këtë në të shënë në në tjetër. Ja nisë me qitë temë, adin. Prapë e këthen, u bo shkrum, shkoli dhe eshtë të pitë. Po me nëjë mirë, shkon na me qenë një që babdore se letë është. Edhe më grumbullu shpejtë e shpejtë. Oke, këto, a keni posë dikur? Ja, s'to se këna posë. E këna lënë këtë bashkë me shku më këshyrë dika. Mërkulli. Mirë, atëherë po mbetet ju me këshyrë një YouTube, dhe më thonë me marrë vashë se qysh përnuat me skara me këto, oke? Okay? Oke. Okay. Mirë, unë po shkoj po ullën e që atje, ma qëtë një birë edhe tani zbatohum na në Qiran e 12 mujshit tjetër, dhe më thonë 24-25 vitit. A o më në vashë? Qështë e, kime najtë këto, a? Po, si nëne, jashtë mrena, qësa gjemë? Pa mëna ta pa këra pagu që rambe për një vjetë, a përden të këta është e idhona. E, për të shti, a ke po, kontrata ledzohet mes rështëtëm. Edhe atu u konë mi rështë kërë shkun që pronari është aset i palivitëshëm. A, pa këpton të është dhe më thonë ku është hilja. Jeni ngull, e këni në shkru, u kërit është. Mirë, a vështë edhe një diçka. Një amanet, përja vla, nuk du me po biciklista kënej të e parku biciklen edhe të orë ami dy që vafa me vete. Kësi ka 60 vjeqar me brek në ngushta. O, këptu? Ma birë birën, a? Hadi kalu shumë një. O, djemë. A keni në ide për armën? Po, grill shëp i liri. Si shtë e ka posë, bërë, për në tash dhe në mjë në ru. Aja ka posë është. E, për së është i gatë që mështë. Që oke, okay, kom një ide. Beshik tash. Kjo be gjitë. I... Hajde ti. Hajde. Ham doni burger. E jes pëllojna qështu. Se emri jët? Ham gjitja burger pëllojna? Po s'te shka në bire, ham doni burger dhe shpë kapët. Jo bes pë kapët, jam i ma shumë pë kapët. Se s'pjallujim, Emanuel Kant. Sa kje ve bjene këtë Emanuel Kant? E du ve bje, e du. A kina ide o bjene? Po ve bjene? Ha? Sarajeva. Si e be bira i Sarajevë, ashtë dojtë rrët është pi bira koni Sarajevë, leja la i dhe, u po baja qa. Ane, leja Budva.
E që lidhët birë budva me që bo, pa? Jo, shtë, ti. Se s'po propozoni mi alon për shambull, o... Nej, emën kompton, adin që kish mujtë mi provoku pak edhe klientat. Shambull, jaleni, emën e kësoj veprës ti kadares, generali i ushtrisë së vdekur. A bëdin aje prifti që kthehet mi marë ata eshna të ushtarve. Edhe këtu të lidhët diçka me eshna, ha? Gëm, bashkë, a përna lemës pak bashkë se veç dhe të gjemë së të faram në të një shime apë edhe, a banë. Okej. Ose, e kom një propozim, a? Ma të mirë. Put!